Miq Prizmus, normalisht që kryefjala politika kryesore është protesta. Në gjën e saj si element shoqëror, protesta kur nuk ndodhin shkatrime dhe marrëzi fizike, përgjithësi, vrasje, plagosje dhe idiotizma të tillë, protesta ka lezetin e vet të një feste. E sidomos kur bëhet edhe me kështu koreografie dhe kur përgatitet këtë lloj forme. Është një çfyrje pikërisht e një folklorizmi, po themi shoqëror që kamuflohet pastaj edhe me politikë edhe me kërkesa, interesa nga më të ndryshme. Dje vetmja gjë që ishte si përplasje ishte sepse luhesh një ndeshje idiote midis Izraelit edhe nesh edhe Izraelit me një skuadrë tonën për idiotësh që rrifet mbrëm nga Izraeli këtu. Ishte nevojshme fare të bësh një ndeshje miqësore me Izraelin, se bëhen në Elbasan, bëhen në Tiranë. Kështu që policia ishte detyruar që t'i mante larg. Ishte i momenti i përplasjes ose i ujit. Por kryesorja është pikërisht kjo larmia, festivali që nxjerr protesta, sepse sigurisht kjo është një protest festival. Protest festival që në thelb është kundra zhvillimit të Shqipërisë, është kundra barazisë së Shqipërisë me vende të fqinje. Është kundra rritjes së potencialit turistik të saj në krahasim me Turqinë, në krahasim me Greqinë, sidomos me Greqinë, që kanë interesa të posaçme dhe të territoriale, konsiderojnë jugun e Shqipërisë të gjithë tyrin, të Italisë edhe të Kroacisë. Malizi e përmend kryeministri, po e përmend kot. Ka disa raste që bën referenca krejtësisht idiote sipas meje. Përmend resortet e Malizi që janë shumë të vogla dhe të parancishme në krahasim me ato të Kroacisë, me fjalë Italisë përballë dhe Greqisë. Është një idiotizëm i tij që me sa duket Ramën po e fute në ngusht, nuk di çfarë të bëjë dhe shpërthen në mënyrë idiote. Okej. Ky është një diskurs tjetër. Po festival është në përgjithësi. Dhe ajo që mund të them unë është që po çohen për Zvërnecin. Në fakt Zvërnec është interes privat komplet, është i atyre njerëzve, atje nuk i kanë pyetur fare. Bërtasin këta në Tiranë dhe gjithë ta jeshil edhe ultramajtist edhe të zëmruar me Ramën, të zëmruar dhe me Berishën. Një pjesë të zëmruar me Ramën që i takojnë grupit e Erion Velijes, është mjafti aty i gjithi, sepse sigurisht Rama thotë ne nuk e konsiderojmë Erion Velijen përsekutuar politik. Pra, po thej kështu është njësoj si të thuash ne konsiderojmë Erion Velijen hajn. Dhe Erion Velija ja kthen, sepse sigurisht Sorosi sot nuk i beson me Ramën, i cili puthet me Melonin, me Trumpin, me Orbanin, me gjithë djathat e Evropës, dhe sigurisht ka lënë në baltë të majtën evropiane, ultramajtiste, të majtën në përgjithësi. Restoja është kjo. Njerëz që sigurisht janë financuar dhe organizuar nga i famshmi fondacion, dhe që sigurisht janë të Erion Velijes, të cilët i kenë gjithë në protestë. Punonjës bashkisë, gazetar të tij, njerëz të afërt me fondacionin Soros, po njëkohësisht edhe me mjaftin, një e majtë e cila ju bashkua Partisë Socialiste për të bërë atë që konsiderohet rilindja. Dhe sot Rama ka nevojë për Partinë Socialiste, por rilindjen e ka pothuaj të gjithën, të ndarë për gjysmë sigurisht Erion Velije, i cili është në burg. Pastaj ke të pakënaqurit e Sali Berishës. Të gjithë aty janë protestë. Bile edhe disa deputet që ja mori mendja këto të Shkodrës, për shembull atë Hotin edhe atë zonjën tjetër, Bardelin. Aty i kishte në protestë. Edhe disa deputet tjerë. Kur ndërkohë Flamur Noka thot aty një asju, si u plas për helikopterat, po kanë agendën Soros. Po ashtu dhe Berisha që thot unë jam me biznesin edhe jam me pronarët aty, mjafton të respektoni pak. Pra, kemi të bëjmë me një amalgam njerëzish
të mbështetur nga mira portale, jo vetëm greke, që plus konkurrencës jashtëzakonshme, dhe që Rama fajsisht nuk i konsideron të majt, ata janë thellësisht të majt, por në mënyrë perfide dhe perverse, thot argimi i art. Ligjinat e fashistët e argimit të art janë kundra Shqipërisë, kundra Ramës, edhe kundra Mitsotakit, dhe kundra të majtës. Ata janë fashistë. S'kan punë ata. Këtë po organizon e majta, po organizon Sorosi, po organizon i gjithë, si më thënë, momenti ultramajtist evropian, që sigurisht në Greqi është shumë i fuqishëm, në Itali dhe kudo në botë. Dhe majta amerikane po atë punë ka bërë. Dhe senatorë amerikanë, deputetë amerikanë të Partisë Demokratike janë kundra Ramës, thellësisht, sepse është bashkuar me Trump. Mjafton të themi që ju ka dhënë mundësi familjes Trump të zhvillojnë pronën në Shqipëri dhe resortin në Shqipëri dhe janë bërë armiq me të. Absolutisht janë armiq të tij. Dhe kjo zbrazët tashmë në Tiranë, e kanë parë që nuk i bëjnë dot gjë. Atëherë çfarë duhet ta hedhim në erën Tiranë? Nuk kanë llogaritur një diçka, se kanë përllogaritur që do bashkohet Berisha me to. Berisha nuk e hëngri. Nuk u bashkua me to. Do që fundin e jetës tij realisht mos ta bëj si një ultramajtist. Ai është bolshevik, por problemi është se nuk është ultramajtist si këta. Këta pastaj ju është bërë qefi shumë nga Rama për punë gejshe, paradash, transgjenorës, por nuk mjaftojnë, nuk ngopen me këtë. Ata duan Shqipërinë në mënyrë të tillë. Dhe sigurisht që gjithë kjo amalgam, edhe të mërziturit nga Rama, të mërziturit nga Berisha, të gjitha palët bashkë që janë mërzit në arrogancën e njërit dhe tjetrit, ati në pushtet e këtij në opozit, mblidhen aty. Po jo me konceptin se do mbrojnë Shqipërinë, ata nuk e mbrojnë Shqipërinë. As kanë mbrojtur asgjë, sepse ata janë të gjithë aty njerëz të cilët sigurisht nuk i bashkon asgjë përveç se protestës, e cila drejtohet në konceptin kryesor, e kam fjalën. Nuk ju plas për zvërnecin, as për natyrën, mund të jenë 3-4 ekologjistë. Atyre ju plas për të dalë tyrja kundra Ramës dhe kundra Berishës. Një pjesë kundra Berishës e shumica janë kundra Ramës. Këtë kanë qëllim ata. Dhe sigurisht pastaj organizohen, dikush edhe paguan, ngritur në një nivel të jashtëzakonshëm, nivelin e ndërlidhjes dhe komunikimit, jo vetëm të protestës, po dhe të asgjësimit të vërtetës. Me mira portale, gazetat mëdha, New York Times, me gënjeshtat e tij, CNN me gënjeshtat e tij. Të gjithë në përgjithësi, kush është kundra Trumpit, janë lëshuar si lubia kundra edhe Shqipërisë, kundra zhvillimit të saj. Kundra zhvillimit të saj në mënyrë transcendente, në mënyrë vertikale dhe horizontale, në mënyrë të jashtëzakonshme. Dhe kjo është një nga fatkeqësitë më të mëdha, sepse sigurisht në demokraci protestat janë amortizatorë sociale dhe ato, janë çfryrje e zakonshme. Po kur manipulohen, e pson vendi. E pson zhvillimi i vendit. E gjithë protesta nuk ka parasysh interesin e pronarëve aty. Por kush jeni ju që do të bëni ligjin në tokën e tyre? Kush jeni ju? Kush jeni më ju, mor maskarej? Si nuk merret parasysh gjëja kryesore që ka? Kush jeni ju, mor? Por ç'pun kam me lekët e pelikanët e me helikopterat? Ç'pun kam unë? Kush ka punë me ata? Unë jam tokën time. Do të zhvilloj procesin e zhvillimit të tokës time, pronës time. Ç'pun kam unë me ata? Unë nuk kam pronë lagunën. Nuk bën zë kur u ngrit aeroporti, i cili ishte dëmtim i madh i jashtëzakonshëm i asaj pune. As kërkush nuk u qua. Po u qua sepse ishin grekët, tash që duhet thonë patjetër edhe në Vlorë ka genuin, ka grek aty. Vlonjatët janë grek. Dhe për turpe për faqe të zezë dalin në mbrojtje të kësaj pune, po kjo është luash mendshme. Vinë edhe idiot nga ana e anës, portale nga më të ndryshme. E majta italiane e gjitha në kam, kundra Edi Ramës, sepse sigurisht i ka rënë gjuhi Melonit. E gjitha në kam. Partia Demokratike, 5 Stelle, të gjithë, sindikatat, antarët kryesive, njerëz të rëndësishëm të, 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 të,
kundra Edi Ramës, kundra Shtetet Bashkuara të Amerikës, kundra Izraelit. Në mënyrë të jashtëzakonshme, po ja shesin Izraelit. Shqipërinë po e merr Izraeli. Propaganda ruse. Kam edituar disa prej portaleve ruse që sulmonin, bile njeni me emrin KGB, bënte si demokrati i madh dhe tregonte se çka ka ndodhur. Gënjeshtër më të madhe, atë sulmin që bënte Sali Berisha kundra Selis Enver Hoxhës, këta e kanë marrin atë shtëpisë ti dikur. Këta e marrin e thonë është banesa e kryetarit Partisë Socialiste Edi Rama. Portale amerikane, portale ruse, po kryesisht portale ruse dhe serbe. Po sulmojnë pikërisht shtëpinë e Edi Ramës. Jashtëzakonshme. Po me mira. Po dhe testatat maja, të jashtëzakonshme. Po e zmembrojnë, po ja heqin dhe emrin, e ka bler të gjithë Ivanka Trump. Ka bler të gjithë Shqipërinë, e ka ndërzuar Shqipërinë ke Trumpi. Në mënyrë të çmendur. Edhe sigurisht të gjitha derdhen në Tiranë atë sheshin aty. Edhe ka shqiptarë që shkojnë brapa. Sigurisht që shumica shqiptarëve, po këtu kemi të bëjmë pastaj me karakterin e Edi Ramës. Si i përballon gjërat ai dhe çfarë shtetarit është ai. Sepse sigurisht unë kam bindje që Edi Rama është më tepër showman se shtetar. Nuk është shtetar. Sigurisht që është njëri i zgjuar edhe njëri që i kupton gjërat, po ka kujtuar se mund të nduk në të dy hanët. Se mund të hajë në dy çanak, po nuk mund të hajë dot në dy çanak. Mund të hante edhe djathtas, mund të hante edhe majtas. Është prishur me të majtën, është prishur me mikun e tij Sanchez. Është prishur me të majtën evropiane. Është mirë me Mitsotakis edhe me Melonin. Po është shumë keq me të majtën italiane dhe me të majtën greke. Edhe sidomos me të majtën greke që ka pretendime territoriale. Grekët kanë pretendime territoriale, duan gjysmën e Shqipërisë, duan jugun e Shqipërisë komplet, është borjo e pirë i tyre. Aty ata shohin vetëm grek. Në çdo moment që lviz, ashtu si e bën në 97-ën, pollën Sali Berishët, tash do tentojnë të hedhin Edi Ramën. Pavarësisht se e kanë shumë të vështirë, sepse jugu i Shqipërisë nuk është jo vetëm që nuk është grek, po është edhe kundër grekëve. Është një pjesë e madhe e jugut të Shqipërisë, që është krejtësisht patriotik. Veriun s'duhet ngatruar fare se gabojnë në mënyrë të jashtëzakonshme prej kapatellegut dhe ignorancës. Një pjesë e veriut, se ju i gjithë veriu. Mjafton të nxitës sepse çej përpjet, si zorran prush, kot na si kot, pa asnjë lloj kuptimi, pa kuptuar se çfarë është duke ndodhur, pa kuptuar se kush e organizon dhe çfarë do të përfitojë. Sepse greku të mos zhvillohet fare Shqipëria kur ka ndërtuar 1000 resorte vet. Shqipëria po ndërton një resort elitar, sepse sigurisht aty do ndërtohen gjëra, element të tillë që do vinë jate, do vijë elitokracia e botës për të kanë lek. Nuk duan grekët që të largojnë Korfuzin, të metet bosh. As Greqinë e veriut, as gjithë bregdetin e tyre të jonit. Ta lënë bosh në sajt Vlorës, në sajt Sarandës, siç ju ka mbetur. I duan të gjitha jatet e gjithë, i duan Greqinë e tyre. Edhe këtu shikojnë provokacione të përgatitura prej tyre, janë përgatitura prej grekëve. Edhe ata njerëz janë paguar që zvarrisin që të jenë kamerat e grekëve aty. Dhe sigurisht dalin edhe idiotët pastaj në qendër Tiranës dhe merren me progreqizma të jashtëzakonshme. Kurse e majtja italiane nuk ka pretendime territoriale, po ka urrëtie të jashtëzakonshme për Ramën, i cili i bën gjujin Melonit. Kujtojnë se ja falin atë punë. Kujtojnë se e majtja italiane Ramës do t'i fali rënën gjujin Melonit disa herë. Dhe ky egzagerohet, si ra herë, jo i bi për ditë. Meloni tjetër dhe bukra e dynjas nuk mund t'i bish. Unë e du fort Melonin, sepse sigurisht është një grua e fortë, po si bin gjuj kur. Çdo që të bëjnë Italia për ne nuk i bin gjuj. Mund t'i bin gjuj Italisë, po jo Melonit. Melonin e përqafoj, mund t'a du fort e gjitha, po jo në gjuj. Nuk ja fale majta italiane, marrëveshjet edhe në një farë mënyre, si të them tash, bashkimin me të djathtën, me Fratelli d'Italia, si më thënë, gati edhe me Lega Nordin, hajtë me partinë e Berlusconit edhe pranohet. Në një farë mënyre se është në të djathtë është më e majtë. Po si mund t'ja fla? Si Renzi, që për mua është një idiot, është mik i Ramës. Kanë qenë kryebashkiak bashkë. Ai i Firences, ky i Tiranës. Mik, janë armiq.
Kryetarja e PD-s aty sigurisht ka bërë një film për Shqipërinë, është kryetarja e PD-s italiane, Eli Schlein, është lesbike, sigurisht, është gay. Mirë po, unë nuk e përmend këtë lesbike dhe gay për keq. Jo, ajo është për hesapin e vet. Por edhe tashmë nuk mund të pranoj sjelljet trumpiste të Edi Ramës. Dhe janë kundra. Dhe gjithë portalet e tyre, gjithë njerëzit e tyre tash janë pro kësaj lëvizje e cila do që të hedhë nga pushteti Edi Ramën. Sigurisht e kanë shumë të vështirë sepse nuk ka përgatitur se kush të vinë në pushtet. S'ka alternativë tjetër. Dhe alternativa tjetër që është Sali Berisha është sigurisht për ndërtimin e atij resorti. Ky është impasi. Kush mbetet? Mbetet që Sorosi të kryej pushtetin. Edhe ata që kanë folur deri tani për Sorosin, nuk din si ta shpjegojnë këtë punë. Sepse Sorosi tash praktikisht dhe e majta praktikisht janë kundra Edi Ramës. Dhe kanë drejt në parimet e tyre sepse Edi Rama nuk është i majt. Drejton Partinë Socialiste të Shqipërisë, e cila nuk është sjellë si e majt. Për to sjellë si e djathtë. Dhe normalisht që sjellë si e djathtë. Dhe shqyqyr që është sjellë si e djathtë. Nuk është sjellë si ultramajtisët, si maskaret, folk bolshevike dhe maskaret të tillë, që sigurisht e duan këtë vend të pazhvilluar. Në saj marrëzive tyre që po na vrasin krymat, karkalecat dhe breshkat edhe zhapat, dhe ta lejnë shqiptarin të pazhvilluar në krahasim me fqinjet që janë Greqia, Kroacia, Malizi dhe Italia. Të gjithë ato me resorte, Shqipëria jo, s'keni për të ndërtuar ju resorte. Dhe kështu janë edhe ata legenat që dalin e protestojnë në para kryeministrisë. Këtë duan edhe ata. Ata me qëllim të keq, jo budallët, ata që s'kuptojnë. Qëllim keqet, të paguarit. Jo ata që dalin e protestojnë, janë të majt, ku janë me Erion Velin. Se sigurisht kryetari i tyre ja ka futur në burg, e din ata. Edi Rama na e futi në burg. Erion Velia ka pas një fuqi politike dhe fuqi organizative. Dihet që e ka pas. Dakord, miqtë e mi, kjo situata. Jo, kush është interesi i Shqipërisë? Interesi i Shqipërisë është zhvillimi i saj. Interesi i Shqipërisë është që të derdhen miliardat për të zhvilluar e. Jo po ku të zhvillohet, ato janë të pasurit që marrin parat e tyre. Gjithkund bëhet të pasurit marrin parat e tyre, gjithkund resortet i ndërtojnë të pasurit. Po pastaj mbetet përfitim edhe për të varfrit. Përndryshe i kishin ndaluar. Prandaj jap edhe këto hartat me pikat e kuqe për tregu vendet ku ka resorte, se resorte ka shumë më tepër se aq. Po ku janë ndërtuar në Bregdet resortet, në vendet fqinjit tona, sidomos në Greqi. Ndërsa pretendimi territorial, pretendimi etnik i grekëve është i fllihur. Ata që dalin aty për t'u bërë qefin grekëve janë qelpsina, imoral dhe amoral, të shqiptarëve, janë qelpsina, këtë e them pas një lloj ndroje. Ata kanë pretendime territoriale, pretendime etnike. Atyre, dhe sipas tyre, është prekur territori i Greqisë, është prekur qytetari gjenuin grek. Dhe shpallin afër. Në çdo televizion, në çdo portal, në çdo gazetë. Haptas. Haptas fare. Në mënyrë të jashtëzakonshme. Dhe këta ju bëjnë qefin Tiranë? Nuk ka më keq se sa kaq, nuk ka më keq se sa kaq. Jashtëzakonisht keq. Edhe njerë që u çuan normalisht, u çuan gabim. Më vjen të merr që do t'i jap të drejtë tash Sali Berishës edhe Edi Ramës. Të merr më vjen. Mirë po, urna. Janë më zi këta, janë edhe më keq këta. Këta të vjen në dyshim të jashtëzakonshëm se ku po shkon ky vend. E sidomos gjendja epileptike e paqëndrueshme e Edi Ramës, i cili ju thot, hajtë bisedojmë, edhe pse më shani nga nana, nga motra. Të merr. Është të tmerrshme, e jashtëzakonshme. E jashtëzakonshme.